Për Kosovën, e do ta them edhe një herë, shikuesve mund të mos ju pëlqej kjo, por Kosova, rrugëtimi përfundimtar i Kosovës për në NATO dhe në Bashkimin Evropian varet nga raportet e Kosovës me qytetarët e saj serb, me gjitha komunitetet, posaçërisht me komunitetin serb. Kjo përfshin disa elemente nga dialogu, çështja e asociacionit e tjerë. Unë nuk them se vetëm, jo, vetëm le të bëhet asociacioni dhe mos ju ndihen për të tjerat. Unë them, po, le t'ju ndihen për çështje tjera, siguroni që të ketë, pra që të kryhen obligimet korresponduese që duhet t'i realizoj edhe Beogradi, jo vetëm Kosova. Pra nuk them që të lihet anash dialogu, por njëjtë pra, ka hapa që qeveria e Kosovës mund t'i bëj për t'ja dëshmuar komunitetit serb të Kosovës dhe për t'ja përçuar mesazhin se ata janë qytetar me vlerë për Republikën.